Vete e qëtash me shku me gjetë dekun, ma shumë e du, veç një pikë gjak, luftëtarëve që kanë dhonë një pikë gjak, ja respektoj, ja puthi tokën. Jo familjen teme. Ta dim. E Fatmir Sheholli mu nuk ka bërë se unë jam UÇK, nuk jem dalë me mytë shqiptar, po jem dalë me i kallzu atij tradhtarit, Po, ti- se ky vend ka dash gjak e sakrificë e mund edhe sot nuk jam me lyt me mu. Ti je banori jemi, nuk je konfliqan. O, Po, Marko, nalë me vishë sot asosi, ko me sos. Kështu, kryetari i Prishtinës, kum punu unë aty ku janë mbrojtje qetë. Te Badoci, unë kum punu në 3 ditë e kum pasu a 4, kum pasu vendin. Një qenë, sot, një qenë i fllishna për Prishtinë që e kanë gjetë. 400 euro paguhet, me marrë, me pastru, me ja bo mjekimin, me ato 400 euro i merë mujtë për një qenë. A një veteran, Së ku Mehmet Kuka, Musa Smajli, së ku qetë ngajnë me mujtë me mbetu. 200 euro, e ti mu sot ma përmenë Fatmir Shehollin mu, Fatmir Sheholli për mu s'është e rëndësishëm. Për mu jenë komandantat që shkot liria ka emën, a i flëqan kalon mu, thëmi nuk mu i me shkollu. 400 euro ka rrogën për nëjnë, i kanë bizneset, Hashim Thaçi, ka dhe Veseli, aja i kanë bizneset tyne, thëmija tash duhet më shku me mjetu. E mas me pas mundësi, unë jem të shit, zallë, tokë, gjithçka, ka të muj, gjithçka në shitje, gjak ko me shit, mi shkollu thëmin e mi. E nuk ka të mbrojt, o duhet më mëshëru mu, se unë kom pas probleme shëndetësore, se unë mas më pas probleme shëndetësore nuk dalë me folë kështu. Qysh, nuk jem bo budall. Po ma ke prunë paknaqësinë, e mërë se saj paknaqësie, e, ngo, se mu më thonë mu Sadria, më shko mo, thash, jo Sadri se anë mu të thash, se Sadria është luftëtari i vërtet, Sadria e mbron integritetin e Kosovës, Sadria është, Sadria nuk u ka dalë më e ma hongër mut, së vërtet gazetar që më voli. Sadria ma ka mundësinë mus, së kush tash, i kërkoj falje televizionit tina, ky të pagu gjen, Ky ka kamerat e këti pagu njerëz, këti i kushton biznesi, për më mujt më mlon mu më falë, në shka du. Kjo është një trim, një luftëtar i vërtet, kjo është luftëtar i jam, e du shumë, kur folë për Sadrin keq, familjen. S'po du mu shprej. Ta ka mundësin ty, nga e prej ty, ta ka mundësin, Hasan mi mbrojt vlerat tua, je konë, po. ilegale, për se ke kry punën e mija, Zaje Pajazitit. Se je të i bo se fa, E u duk që kesh kry mira atina Fatmir Sheholl, edhe Shehollëve tjerë. Mi thonë, o Sheholl, mos e përdorni emrin e Fatmirit. Se Fatmiri 100 herë më i mirë se ju. Se më pakon burra, s'ka nevojë më shku me thonë që keja mutit, ma ka vra mixhën. Këtu është problemi, ta mbrojmë të vërtetën. Jo, unë nuk di qysh me kërku falje, po. mu i kërkoj falje publikit njerëzve që e shohin, ta po. kuptojnë drejt punën teme. Jo, jo, që për për Faleminderit shumë që ma kanë mundësinë hapësinën. Se jemi minutat e fundit, basa sa çka ke me thon për fund. Për fund, a? Krejt... Ky po të le fajtor ty që se ke myt Shehollin. Që kesh jo, kryja jo, shafut. S'ka qa më lënë fajtor se unë... Po ti i lapit je burë. Jo, këto punë shteti o dasht me kry. Ja shteti, ja shteti, jo, jo, na, jo, na. Jemi demokraci. Po 90% shqiptarët jonë konë, e kanë lënë vetën Kosovën. Po jemi... Jenik, pa, o, jenik, për se gratë, jenik, para grave, jenik. Po shteti ka këto punë me i bo, shteti do të me largu ato, me qitë, me tonë. Në shtetin tem jetojnë serb, në shtetin tem jetojnë serb, i kom aty kojshi. Me dëbu, me dëbu. Qyre, qenit ja kam 400 euro, sebi e kom kojshi aty une, i shoh çdo ditë. Vjen keq. Na, na, që 26 vite, prit, që 26 vite. Vjen kombi, ju vjen buka. Buka e gatshme vjen, nuk bojnë buka ta, esh. E mojnë rrogën, e mojnë buken. Ham për Serbie, ham për ne, ma shumë e dojnë Serbinë. E vërtet është kjo, po. Ju vjen buka në klinë, unë i kam. Kur dush, atë t'i nëqëzoj, dhe mon, sebi që ka myrë shqiptar, ka prej shqiptar në fyt. I vje buka... Une nuk muj me jetu as katun, as muj me jetu në Prishtinë, as kërkon, Serbin edhe qenin e kanë... Po, 100 herë ma mirë se ti jeton ai Serbi që ja shojnë bukën. O, në, në, ja shojnë bukën, prit, ja, prit, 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 prit. Serbët e katunit tanë. Qeni ka ma shumë po, vlerë po. tash sot. Qeni, një prostitutk, si thot, i thot punë vetët, s'len gjo pa shit moral, të një thëmë në nëna shqiptare. O e flliqek, po çfarë nëna hamamit je mërë ti po. E vërtet. Ma se sa çka ke me thonë për fund, se jemi minutat fundit. Për fund, tham ma herët ti me shtrove do pytje, thash. Për që e udhën ti pas ke fajt, Musa thash, po thamë unë.